Presidenti Amerikan Joe Biden dhe Nënpresidentja Kamala Harris thanë të njëjtën se vdekja e udhëheqësit të Hamasit, Yahya Sinwar, përgatiti terrenin për rikthimin e pengjeve izraelite dhe përfundimin e luftës në Gazë. Vrasja e Yahya Sinwarit, organizatori sulmit të shtatëtor 2023, që shkaktoi luftën në Gazë nga forcat izraelite në enklavën palestineze, shënoi një sukses të madh për Izraelin dhe një moment historik në konfliktin një vjeçar. Tani është koha për të ecur përpara. Vazhdoni lëvizni drejt një armpushimi në Gazë. Sigurohuni që po ecim në një drejtim që të jemi në gjendje të bëjmë gjërat më mirë për të gjithë botën, u tha presidenti Biden gazetarëve pas mbërritjes në Gjermani. Pasi bërë një bisedë telefonike me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, presidenti amerikan Joe Biden tha përmes një deklarate se Izraeli e kishte informuar më herët 17 tetorit se më gjatë se ka vrarë Sinwarin, por shtoi se tani rezultatet e ADN-së kanë konfirmuar se Sinwari është i vdekur. Kjo është ditë e mirë për Izraelin, SBA-n dhe për botën, tha udhëheqësi amerikan.